Kthimi në normalitet është një nga dëshirat e secilit njerëzi në mbar globin, por ende kemi muaj të rënd të cilët duhet t'i kalojmë, ndërsa deri në zbulimin e një vaksine, askush nuk mund të jep një datë se deri kur mund të zgjas ankthi me pandemin e virusit korona. Kështu deklaron mjeku Fadil Sana duke ju përgjigjur pyetjeve të gazetarve në Gostivar me rastin e ndarjes së mirë njohjeve nga ana e kryetarit të komunës së Gostivarit për mantelët e bardhë të këtij qyteti. Gjithsesi, infektologun Fadil Sana Ilir Demirin dhe tani më të ndjerin mjekun Trajçen Shkoski. Sana nënvizoi se shifrat e deritanishme në vendin ton do të i kalojnë pritshmërit në muajt në vazhdim, përderisa çdo ditë kemi me qindra njerëz që sankcionohen nga policia për mos respektimin e masave mbrojtëse. Dëshira ime dhe të gjithë punonjësve shëndetësor do ishte që ajo të ndodhë së shpejti, por të gjithë vlerësimet e njerëzve profesionist, të ekspertëve të fushës, janë se kjo periudhë do zgjas. Do shta do të tingloj pak si pesimist në këtë drejtim, por muaj që vinë, do shta do t'jenë atë që edhe shofim, dje kishim rast, shofim numrat të rekord të prekurve, numrat të rekord të vërtetuarve pacient pozitiv në COVID-19, dhe për fat keq do mund vetëm të konstatojmë se javët në vijim, ndoshta dita ditës do t'i thinë këtë rekord, të t'a thyen këtë rekord i cili dje ishte me numër 4 shifror. Një besoj që pas disa muajsh do fillon gradualisht që të vi fillon normaliteti, por ajo sa do të zgjasë askush nuk mund të supozon nga kikën vështrimi tashmë. Cana në vizoj se përveç me pandemin në këtë situat po përbalen edhe me infodemin, nga ku lajmet e reshme janë bërë pjese për t'i shmëris, ndërsa dezinformatat shpesher kanë bërë që pacientët të vonojnë në zbulimin e me njëhershëm të sëmundjes. Disa prej tyre, me vones paraqiten në klinikën infektive pas shka edhe ndodh shpesh që të humbin betejën. Andej mantelbardhët në vizojnë që pacientët të mos meren me dezinformata, por në simptomën e parë të zaktojnë termin për test PCR dhe me njëherë të paraqiten tek mjeku. Ne balafaqohemi shumë me teori konspirative se e ardhmja në spitale, në institucione terciare, sekondare, të cilet janë edhe adekuate për trajtimin e kësaj sëmundje, e ardhmja në to do të të kishte një epilog tragjik. Unë si profesionist shëndetësor dhe mund të apeloja se ato janë vetëm pjesë infodemis për fatë këtë cilën në këtë kone nuk mund ta luftojmë dhe pikërisht e ardhmja me vones e pacientve se herët apo vonë të njëtët pacient të cilëve u komplikohet situata mbarojnë përsëri dhe kërkojnë ndihmes në spitale, qoftë ato rajonale, qoftë në qendrën klinike universitare. Por në fazë të vonshme është një dëshmi shkencore e cila ka dëshmu deri tash se e ardhmja në fazë të vonshme dhe kërkimi i ndihmesës shëndetësore në atë fazë, me të vërtet jemi të ta quaj edhe ne mundësit tona janë të kufizuara për ndihmesë, pasi që ajo që dihet botërisht është se me këtë infekcion do të edhe bota më moderne bashkohore është e gjunjëzuar. Gati se të gjitha sistemet shëndetësore anëkënd globit janë para mos them kolapsit, dhe në munges të tretmanit adekuat specifik e ardhmja në ko dhe trajtimi në ko nga ajo që dihet deri tash se një urit për këtë smundje gati se çdo ditë përditësohen dhe nuk mund të themi se kemi diçka konkrete derisa normal të dalë një profilaks, një vaksinë e cila do të parandalonte për hapjen e këtij virusi. Rastet aktive në vendin ton kanë kaluar shifrën e 12.000 personave, ndërsa deri më tani numri i përgjithshëm i të infektuarve ka arritur në mbi 35.100 të infektuar.